și raion etzilie. Se atace munte. Du-te noi în Bahmatei, pe cât vreau tragicții, pentru a-l cerca. Bahmat și-un cuides, ne pas. Și ajut. Vă sunt tot secret. Se cheme azi nici ce. Mai dăm, știu, stiu. Das Haar, când își prește. Bine? Ndërruajnë të këtuar që t'jem pjesë e konferences, e ta në fillim që përshem të sonatës nuk mund t'jem pjesë, unë do t'i adresoj të gjitha kërkesat e viktimave të nduar të gjithë kreve institucionale. Dhe risa shëqia civile dhe organizatat punuan pa dalë për respektimin e ligjit dhe duke u gëzuar vendimin tuaj për njohje e statusit të tyre viktimave dhe vendimit për ofrimin e pensionit të tyre, ato kërkuan që t'keni kujdes të shtuar në daljen e pensioneve dhe viktimat të cilat kanë kaluar moshën 65 vjeçare dhe tek të cilat kanë dëshmuar të rënë në luftë, meqense ligji nuk e lejon më shumë se një pension për familje, duke veçuar se pensioni i viktimave të dhunës seksuale nuk mund të krahasohet me pensione tjera. Të nderuar përfaqësues të Ministrisë së Arsimit, në historinë tonë të luftës, librat asnjëherë nuk shkruan për sakrificën e këtyre viktimave. Në librat tonë të historisë së lartishme të Kosovës, asnjëherë nuk u përmend krimi i dhunës seksuale i kryer barbarisht gjatë luftës në Kosovë, i cili ka pasoja të jashtëzakonshme tek viktimat, duke bërë kështu që mungesa e informacioneve dhe vetëdijesimit ndaj këtij krimi të rrisë stigmën dhe parajgjimin në shoqërinë tonë. Prandaj, kërkojmë nga ju që në tekstet shkollore të historisë së luftës së fundit në Kosovë, këto hermina të zënë vendin e tyre. Prandaj, një qanse e përgjeshme, si kur se necesitin e dhevën, se pone duhet të përfundoj kjo mos në dëshku e shmëri, shërbimet e tjera, si që është përkërnja ligjore, mbrojtja e të mbjeturve të ushtimit e dhunës, të gjitha këto, nduk e pas në foshatë si kjo, në vitin foshatës në nivelin vendor, regional dhe nëtërkomtar, është qelësi i luftimit të pandëshku e shmërisë, shumë kanë vendosur të heshten nga frika e stigmatizimit dhe turpit. Kjo është arsye pse për të ngritë zërin ndaj këti krimi kaq të poshtër do të ishte më mirë. Jam e zhgënjur që nuk kemi qenë aq të vetëdijshëm edhe si institucione që të punojmë sistematikisht çdo kohë, çdo vit për t'i ofruar më shumë mundësi që të ndihen jo më viktima, të ndihen pjesë e barabart edhe e njëjtë e shoqërisë tonë. Dhe përveç aspektit material, ne duhet të punojmë më shumë në integrimin dhe trajtimin e barabart tyre në shoqëri. E kuptoj që jemi vonuar shumë në çështjen e trajtimit të dinjitetshëm të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, dhe për këtë jemi fajtuar të gjithë. Institucionet, shoqëria, por më së shumti ne që kemi pasur në dorë të bëjmë më tepër për këtë kategori. Kam një kërkesë që të gjitha zonjat të mos hezitojnë të aplikojnë për të drejtën e garantuar me ligj. Dhe po ju jap fjalën nga kjo foltore që do të angazhohem edhe për kërkesën që sapo u tha nga Elvana, që sigurojmë pension edhe për ato të cilat kanë kaluar moshën 65 vjeqare dhe nuk kanë arritur që ta gëzojnë pensionin që ju takon dhe ju ka takuar me ligj. Po ashtu do të angazhohem që në kurikulat e reja, në librat e reja, në historinë tonë më të re të Kosovës, të kenë vendin e merituar në tekstet shkollore dhe kjo kategori dhe fëmijët tonë, gjeneratat e reja, të mësojnë për historinë e dhemshme të gruas kosovare gjatë luftës. Gjithashtu është themeluar edhe komisioni qeveritar dhe unë në këtë foltore do të garantoj që me të vërtet ky proces do të shkon ashtu siç ne e dojmë. Duke di që është një sfidë, duke di që është një pjesë, një çështje ndihshme si proces, por me gjitha të bashku me juve, me një vullnet të mirë, ne besojmë që do t'ja dalëm. Për kundër faktit që ne e dim që kjo është qënësore për këtë kategori.
arsye se e vetmja kategori kam i deri më tani e pashqyrtuar edhe pa një përkaloj ta përbillim këtë mision dhe mos të ketë më arsye për këtë kapitull që një kapitull por përmbyllur me gjithë angazhimet që e kemi bën deri këtu që ju ka pas gjithë pas një orë dhe kjo mënyrë ne do të flasim, ne do të flasim për diçka. E gjithë kjo punë do të ishte e pamundur dhe që fatvarsisht do të jemi në procesin e do të jetë mjaft i lehtësuar vetëm e vetëm për shkak që veç ka përfunduar takimin tonë se këto reflektime jëndon edhe zuar si që janë ato mund të përfatësohen brenda videoklipit po ato kanë një vetën që janë atyre.